Lideri opozitës në Lurzim Basha akuzoi qeverinë se ka lënë pa qytetarët e bizneset në situatën e vështirë të krijuar si pasojë pandemisë së koronavirusit. Po këtë herë Basha shfrytëzoi si argument kundër mazhorancës edhe konkluzionet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, sipas të cilave Shqipëria renditet e fundin ndër vendet në zhvillim për buxhetin që ka vënë në dispozicion për përballimin e pasojave të pandemisë. Shqipëria ka investuar vetëm 0.8 e 6% për të përbalur me pandemin dhe pasojat ekonomiket pandemis. Êshtë vendi i fundit në Europë. Përbal këtyre shifrave, bashka ka vendosur para që shqeveria u ka dhen inceneratorve. Si pas bashës, kontrata për inceneratorin e fjerit është treguesi i modelit të kësaj shqeveria, pasi në kushtet e kësaj kontrate, nuk përfshihet shmime. Në shekujnë e njizet e Republika Shqipëris ka një dokument skandalos që do të fy në arkivin e shtetit, si të regus i korupcionit më të thellë që ka përjetuar në një herë në një vend balkanik. I ignorancës korupcionit dhe hajdutris më të madhe që ka përjetuar në një vend. Shikoni o shqiptarë, shikoni, kanë haruar të Se kanë vëndë qëpimin fare. Njësit Për të arsye, Basha i ka bërë apel sërish s'pakut që të, të veproj. Mbroni leket e bukës së voklushve shqiptare. Mbroni lekët që duhet shkojnë te këta që kanë humur vendet e punës. Lideri opozitës Basha ka komentuar edhe vendimin e qërëris shqiptare për të zgjidhur në gjukatën ndërkomtare që është tjene kufiri detarë. Nga një anë, jemi konsekuent më të që kemi thëmë për e 10 vitesh, kjo të qështë tashme duhet të retohet nga organizatat e dricisë ndërkomtare, por nga anë atjetër që duhet që ky hap të nërmeret nga një qeveri legjitime e dal nga zgjedhje legjitime dhe demokratike.